e që tashin agoti. Pe bende se lidhjes për keni pasha shpizën e nosë. Mirë mrama edhe sonte edhe këtë djene me plan Kosovën, robi plakët kur dënë vetë. Do me thonë, këj muj është me mësafer shumë fantazi se u kry Big Brother edhe tash kena qka meftu. Jënë konë, krejtë jënë konë të mirë, përveç njonit për së du mja përmenë emrin se Marina i busi, thotë pëse për folë për mu. Po bëja i gore. Sponzorat, se pas sponzora na këtë emision s'kishim mujtë me realizu. Që o metë kjo deja këtu si jetim. Të qështë që të që. Lashko, falinderit që jebë me neve, do me thonë birë matë mirë në rajon nuk ka, kvalitet, edhe kur të pini, bile pini mirë. Mos pini gjithë shka se mune mu pjovë keqë. Erë dreni është një pijë energjike që unë e sa ardhi këtu e qeli. Jo, dhe s'pët amë sheli, për përta qeli. Në të që më në më. Për që e martu je, mu ke bo di shka dhe në kësha dhe në vje, kry punën këtu dhe shkaj. Se më presin shpisa, për këpëta më pret, gruja, familja. Për pora së sot, atë i bëj kështu. Erë dreni është mirë me pijë me tërë, se ta që i martum. Dëvyn energji. Bravo, Redrejn. E, mideja me kampanjën e re, Love is in the air, që përqen mesajin në krejt konsumatorët e saj. Rahati, komoditet dhe dashuri në familje tuaja, mideja Kosova është përgzuar worldwide nga kompania ma e re. Edhe, dimrit ngrohësh, verës ftofësh, do me thonë, me mideja kur nuk zhgënjeni. Dizajn, ndash për zyre, ndash për shpia, ndash për banesa, do me thonë, edhe kur është minus 20 të nxenë. Se ndo klima, fore në ato e loqka e melëshën të mërdhin. Se kur është minus 20 problem, jënë këto klimat që në gjitën, në përmur do firma tjera, mos tja përmeni emnin, ato nuk funksionojnë kur është minus 20. Në Kosovë, allojnë, dinë mu bua dhe minus 20 dhe minus 30. Kështu që mideja, bravo. E u ideja, qa me folë për u idejave që e prishim? U ideja edhe testin që ja kanë bo, do me thonë, s'ki që ka mu mërzit, s'ki që ka mu tut me vetë, kër shkërën market, cilin të marë. Do me thonë, direkt si të shë këtë emën, e marë. Se ja kanë bo ata lëshkamonat Amerikan testin, kështë që më s'ju besoshit Amerikanve, më bleni ujë tjerë. Bravo, Deja, që egzistanë. E, për me reklamu në aeroport, do me thonë, e thërni një numër 049, 165-444. Edhe mundi me reklamu, krejt ju që kini biznese dhe kini nevoj me reklamu në aeroportin e Prishtinës, kontaktoni numërin 165-444 049. Me port të emision të sponsorave shkoj ma vonë, une kësha posë qef një 3-4 Barceleta mjo kalzu, vishë duna me qitë syzat, edhe vazhdoj me Barceleta. Do me thonë, pja bën këjshia, këjshikja këjshis, këjshia bën për me ma fru dhejte puna, në dhe në, tha, po me këjshike me knatësi. Tha, bën për e sot se vonona, a bën pa knatësi, tha se mos për vonona. Do me thonë, për këjshikën knatësia është veç. Po, një hajnë e kishë pas vjedhë bankën, edhe tashën gjikatë pja bojnë qyshbre, adin së për djenë more i ke vjedhë e ke thujë bankën, adin që denimi është shumë i madhë. Nëse dënë me ta ullë denimin, dëshmi i këthy paret. Edhe na ta ullim denimin, që ke pas mi marrë 10 vjetë, na ta ullim denimin, ko gja ma poshtë.
Jo me zëtëri që kasë, me pa do, shtë në mi këthi portë, nuk ishë, ashtu isha i në kredi. Edhe, kështë që, pe vetë, gjalli nonën, oj nonë, qysh bërë në i zi, e te e bardhë. O, gjalli e më, qëfar ne jo konë mi që s'pa le. Shë zotin. Do me thonë, për në gjyrë, mosu koja, din, do me thonë, mosu anko se qëfar ne jo konë. Ajo, bildi që ajo që e ka po ne, një ka posë një 2-3 qenë, në si që nina. Kuku. E kam pru lapionin në spital, edhe ish djeg me plenë në punë. E qojnë kolekte vetë, edhe doktori po vetë. Qajtë më djek po, adin me djek ko ka djek po, qysh esh në të thymje, esh në të thymje, kej. Pja për shokve dhe të, adin që ka ndodhë, a vëlla, unë kolë me plenë në punë, ka kërsit, bo ca unë kolë. Pe kuptojmë për djekje, po esh në të thymje pse, o vallojnë a mënu me shymë me kaci. Oj gru, buri për vetë grunë, oj gru tha, ku ma ke lonë librin, si të jetojmë 100 vjetë, e ku më djekë valojnë se e poshë në najote të e ledzu. Ja nisi me ledzu në najote e djeka. Pse s'kanë qefni me qëto vjerrat, nuk i dojnë vjerrat këto nusët, a veç fore. Më në tërë që shme qënë të jatë të shpia që, ha? Qa me tonë, o vjetë. Lufta, ja me t'ikë. Ti ki prind e mirë, i ki turët të mirë. Një grus, tha, i kishon shpirtin fët, buri vetë shumë maraklin seks. Edhe ish ljodhe ngrota, edhe shkon barnatore në falë, bre ti, asaj farmacisë, asaj të në falë, me ta bo një pytja, komën nej lejt tabletja, shka më nëshme më dhonë, diqka se, dhe më thonë shpirtin fët, ma ka pru buri. Para ditën, mas ditën, mramje, dhe më thonë, së po ti qa me bo. Tha tha ki diqka me mdonë. E jep një letër e tha, që jepja tha numrin të më tha burit tënë. Tha edhe e rahatojmë këtë farë pune. Ma humbër ko, bendja e një goti, te ftojmë loshkën tonë të grupit, moderatorën tonë. Please, welcome! Margareta Gjeraj! Mirë më roma. Mirë më roma, Margareta. A thune herë vetë me vetë kështu. Po të mire kena që të bendë. Përime, shkeli me kom djatë gjithmonë. Në ma djekë i kom të mërdzua, a? Djekë të mërdzua, po apeshe se bendi i mirë, ma ndej shkoj si situatë. Si pjanis muzika, po. Shumë jeni mirë. Jo, atë hyrin e kemi pak, du të mjë kazu që do mësë aferve aty kur të hinë, se do mësë femnat. Po, me pas kujdes kur të shkeli. Me pas kujdes. Se mund me putë toke. Po, veç sonë të i kena do mësë afer të mirë, edhe kena një mësë afer që është si shumë, do me thonë, din me këtësy, ka shumë talent për valzim. Besoj që edhe ka kryna i sen? Besoj. Ha? Ta është këtë vjanë këtë. Ta është këtë vjanë e vesim, ha? E pjesim. Atere, pa humë burko, a piftojmë të dytë bashkë? Hajde, po, si zakonisht të thuje vajzën. A kur ka nej tre mu i bashkë, në të hinë edhe bashkë, të që mështë i më damas. Po, dhe, s'ka lidhje. Unë e vajzën, ha? Po. Edhe, do me thonë, të dy tiftojmë bendi minjerë si të nini emnat. Me mbu muve. A po vreni t'i shka, qëre vlasdija me Syza. Prejtë, si që të pi prejtë. Babu ka pej, fillimi të konë me Syza. Ama, qëre vlasdrit, baktio. Ha? Kanë vendosë. Kanë vendosë, djem, kanë vendosë. Po e një rajdit këjtë bende. Edhe në bineq, edhe në të dytë muzikonta, edhe me Syza të dytë po. A poli vlo jem edhe babu ka kësi të qoram. Edhe ti kanë e të në nëmë. Edhe unë i kam kanë bu me ngjyrë që mos më vrejt, po së është morë më qërru. Ma shmeke. Edhe unë i kam, po si qas. Edhe unë i kam. Morë me vjedh e me të nëzom. Atere, pa u bërko, shkojmë. Bendi Goti, please welcome
Santiana edhe Azemi. A e po, të sëratë të qyshini të kësë, asë të më... Ja, unë vëdallë qatë të vërë. Ja, unë vëdallë qatë Që tri vjetë e kemi që të mision, se di rollë, dikush ka hitu kësë, dikush, do më tonë, që parë të vjetë i mirë muzika, po s'po dive, dikush, a kanë tremë, a nuk ja rosin muzikës, do më tonë... Jo, vla, mu më pëlqenë. Muzika. Shumë. Shazotit Big Brother, veç për ty e këmë qyrë Big Brother. A da ilë. Pa shazotit, po, edhe këtë se. Se të përqe kë muzika dhe valzimi, a? Po, pa shazotit, që dhe mos kërë kërë shëraj qifti. Martin përgjithsi. Jo, po. Po, artist është të malë. Dyqysh, kur din me këtësy, edhe kur e dënë muzikën, do me thonë, sot do me koni mërzit shumë dyqysh trupit livrit, a këtër një njëz vetë me këtësy. Edhe, faleminderit që keni pranuar masporin me ardhmë, se tash ja uteshin ne për intervista, ne për emisione, ne për sene, po kështë pak ma ndryshë është një farë late night show, këna me bu mua bet, do me thonë, sa ma pak për Big Brother, se di që ja u kanë tesh. Në mu ishë sa ma pak më ka bet për Big Brother, mi kështë e po. Alla ile që anë duhe dhe me busin, tash kemë anë. Kushoaj. Kushoaj. Ani? Shpenja, më falë. Azem? Qa bot, amu ndojsh? Amu i dojt, po. Po folë, se sum len me hinë zonë, ma. Po, dhe më thonë me folë kje që vutin, në sënë hinë në zonë. Që shpenini vetën, a dhe jo kishë morë molli për jashtë? Folë, unë, okej. Se kjo edhe folë pak, kështë që. Okej. Edhe marit. Ani, unë i folë i pak, amu... Po, mirë, mirë folë. Bravo. Unë e kom dalë pak se që një mujë. Edhe me të kalzu drejt një anë një avë, ju më konë knockout. Zinës... Qesh, s'ku më ditë kua jam, qa jam të bua. Bëllëm me këta shokë, ke që i kumë pas në gusht, asë s'ja kumë qelë telefonin, më do ke diqysh. Rënd, me full me ta. Ty këshyrë kamera, ta bon me full, a bon që ta me thona, jo. Po ta një ratuot një rishpejt, edhe... Qa në gjenje po dhe kure more telefonin mas të dy muje në dorë? Më ndakë si këmë jute, qëto me dytë. Po dhe, po, qalë që kjo të vetë për WhatsApp, qalë që kjo aplikacion. Qalë e pas në në këtë telefon të ame. Po, po, është e vërtet, se ndryshimi malë, ndryshimi malë, prej, adhe mas dy muje me dalë për një venit, shetë as pa telefon, as pa kërgjohet, as ke full me shok, as me të familjës, as me kërgjohet. Ama jo që u konë keqë? Jo dhe që u konë keqë, po, është pak një farë ndryshimi malë, një avë dhe të vynë pak mu stabilizu. Zakonisht, po i pysim, kujt ja keni lënë telefonin? Unë e të dashërit. A po, a? Po, normal. Kuj pa ta mi alonë? Pa të pas vorda, ta. Krejt. Halo, e po, unë e s'kom telefon. Halo, se ku marrë. Valoj. Po, dhe së, në me të fulla. Po, ta. A kime pas vorda? Ko me përmenë që të zënë. Po, dhe në pas vorda, dhe dhenë. Ko me përmenë që të zënë, se, a do me thonë, i pysë zakonisht, a dhe në mësaroni, do me thonë, i shkruj mësaroni, se, në bëmë në amunguni mësafer, djegët... O, dështon. Dështon. Edhe, thashë, Santi mësara, por zotin, adin, nëra një me kone gatshme, adin, edhe, ma shkujta i thashë, Santi o të ly. Po, Santi ly. O të ly. Vishë, sështë o të ly, adin. Të ly. Që të më thonë një shkrujnë, po, ne edhe, pse e kuptova, thashë, a po, thashë, sa ko metrën, katër, dhe thashë, o, vërë me ditë i fanesa, adin, po. Sa të gjithë Roberta, pa që vajnë laj pak, kështë të shkeni në zemi që... Me valak. Me valak, bo. Se, që të pyti ja këmi bu, adin, edhe ja, kom ja u bu këtë. Në zërti s'kallzove. Une ja pa ta lani shoki të më të ngusht. Ose single je hiti. Po. O dhe, normal naj shokët se mi obligu të familjes. Ja, edhe aji u mirë me qëtu sene, edhe ma herët, edhe falim dëroj shumë. Po, një mu shumë. Po dhe, dy mu i dit me post telefonin tëne me postu ato senet, adin, qaj e pak Instagramit më nejtë gati, apo? I këmë shli, pasa i këmë shli këtë senet. Zot, që, ua. Edhe pse a kilon shokit i këpëshia? E, pas. Ja. Si besoj. Pas në një kërë. Vetë vetë, si besoj. Santin Gjakov të jetën, apo? Po. Qysht për të na?
Si jom dollë. A si të rishë dhe vërë më po? Se? Se di, alo nuk jom dollë kërka, se qëtash dollë, a? Po dhe po. Edhe më vynë alo koni, a? Dhe sa të stabilizona pak. Si në gjakohu pak, jo në adrinë ashtu, qa pret për të vetë? U, besa pas në dollë, qëtash më kujtu, dollë anë i natë, kush së më këshyri? Atje ku me ditë kush mërë? Ako, po dhe bashkë. Kush shumë mërë kja? Shabido këtë vetë, ja kësaj? Edhe adrinë si një rota, pësë spejnë Big Brother për ti? Ati kështë së Zojmë, zojmë, agroni atë që janë, kështu që une pri filin të këmë tregu edhe Vica dhe Barceleta të ketjen me Gjakovar. Dhe di edhe më të i prit, do më thonë. Mi aniste, më shu, porë, për Gjakovar. Edhe vetë mi qojnë edhe më presin mirë, sa shkaj shkaj me knua atje dhe më thonë, më presin mirë. Me drenit sakti këmë posë pak problema, atin që të kërëm narqin do pëllet, atin po ta folim edhe pse po në angus, atin të qyshe morin nga të zemës. Kjo është lejtë. Po nga Gjakovart, veti buen, bre. Veti qesu. Ajna zotni. Nese, për azemin e kom një pytje. Gagica. Po. Fadil Gagicën e Kamenicës, a kiti qka? Midz. Eh, se kom kështu jaran e moti e kem e njëf. Me të njëf shumë. Po, po. A të njëf shumë, po. Pasha. Se kur o fut, kur fëllëshën për Kamenic, edhe Gagica mbi emrin, Ti shumë mësi e djali tina, se se këna po, më do me thonë Fadilin se këm po në që një 20 djetë, adin mas luftës nuk e këm po, kështu që o gje paske. Po. Edhe ajo është në zisër, mirë është, u morë me muzikë, si producent u konë, si... Po. Ko gja më të... Ka dollë tani në gastronomi. Gastronomi, që ashtu. Super. Të falat ka bo. Kështë të kanë gjitë emri në zemë? Gjyshe janë. Gjyshe. Po. Kom, Ka shku kështu pak si me mbjemën a jo? Po di që amë të thonën. Fort, kur dalë qëtu ma bojnë Azem Galica, Azem Galica. Po dhe se një shkojnë edhe Azem Galica, anë i në është. Po anë i mirë, pëse? Po dhe është mirë. Do shumë konkrenor. Qa është është? E Santi ti që farë emri kështu? E, unë e që farë emri, kom një me shenjtë. S'kum një në Kosovë, Santiago. As nuk ime një, si që se janë gjithë në i kushtë ash, pimeja. Mojnë të bosh, anë i qikë. Aja, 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 aja. Santiago. Se ekipa ta ashtë, me të kjo, punë, se la, kalëzaj. Santiago Berisha, bosh për shkajka. Mojnë të televizion një edhe dëshmi është, mandej s'ki qare pa jalon amlen. Kujna, do që harojnë që a folja, dhe se përshirojnë. Qikës. Kush bre, kush ka thonë, unë këmë thona? Kush santi, që? Kush kështë qikëve, që apo një përshirojnë, po. Se dhe ty pas në thonë, se dhe Margareta është e mëshirinë. O, pas ka hiran. Po, dhe. Qëta shështë, qikëve të përborovi. Idiole këmë në Belgjik, bazem e ko emrin, aty pas në nëmoj, ati. Ne, se pjanisim përgjerojmë. Masim, te Azemi, Azem, momentalisht jetu qëndru në Kosova, po? Po, për momentin Kosova, jam. Jetoj në Zvicër, jem rritë atje, po kom një banis këto. Po prapë se prapë kom qef më këthin Kamenic, se është një fare qëtësia atje. Këtu në Prishtinë dinamika. Oshtë, oshtë e vërtet, që ashtë do dhe që ati i kishë shninë dhe krejtë, do me thonë, a i shekëthy kështu ketë komplet me lëshu Zvicërën, a kështë posë problem? Jo, se isha pas problem jetë. A jeni sigur të se të po? A jeni sigur të se shumë? Pse Margaret ja përmë bërë? Jo, më e sigur të amë se... Mama, si anisë në ngurë, ta shumë. Qështë ka thonë, të dhe ka dhina, e sigur se atin... Që gjashtë mu jam ka. Robi, të ljuta. Që gjashtë mu jas... Në qimë zafiri. Nuk për një farë probleme. E një vete shumë ratë. A nuk se qarë se krejtë po dojnë me dojnë. E kjo përdoj me u këthyrë. Dojnë me dole përqës. Po kjo kumë atje. Ata dolin, po këthyhen. Ashtë të në më këthyrë. Këthyhen shpejt, pa, këthyhen shpejt. Okej. U sa abet se kredë që një 2-3 vera që po vinë, që pimerni me veti shëshnin, këta ju të Zvicrës, të Londrës, të Skandinavis, kush do që po vjen këtu. Ate në dhe po marin shëshnin Zvicrës, Zvicran, dhe me thonë, mësë ju përmeni me emna, tash diskoteka më ju bo reklam, po të poknoqen. Se pak e përmena. Edhe mirë. Hem lirë, hem mirë. Një organizatori ma që të njështë, që ku përdo një mena që me hongër bëk, dhe kënë se, a, kena me shkuj që tash, hem lirë, hem mirë. Tash jela me të qina, unë s'ko, lirë edhe mirë. E, po du me thonë që ju pëlqeke. Edhe klobat, edhe nejat, veni vogë, lirë, krejt i mrinë. Për diskotekës me shku me hongër bëk 7 minuta. Ti jashtë, atin një trafik, jo veni madhe, sene, se di pju pëlqen. Jo, atje, jashkon me hongër, jashkon diskotekë, se s'ki pare për dyja. Jo, ola. Nesë rinura kodra të janë të më bërgjera. Të po, ka. Një me po, atë i ki. Kanë se të qarosin këta të tjoshtë. Po, dhe. Santi. Urna.
Me cilin banori ki marrëdhënë më të mira tash mas që ke dal nga Bigu? Me Besin. Me Besin. Po. Edhe besoj që gjithë kam i pas, e kam pas shok shumë të mirë, e kam hala, e vlerësoj shumë edhe e du shumë si njerë. E di edhe aty me anë ka shku më abeti këgja dhe besi... O shumë i mirë edhe gjuna që ka dollë, sa e ka meritu më ku në finale. S'po foli për Big Brother, vështë që me bom janë ishtë me foli, sa më të jam, vëtë ka zëj, unë e nëzëj në shpejt. Dhe dhone. Santi, diçka e përgatitën, ali? Po, e përgatitën, që ashtu? Një jam që shtu. A zem të me tënë kam vjetë raportit së tash ma i ngusht shqeqëror për i banorve? Edhe une me mjetë një kam raportit shumë mirë, kom pas për fillimit atë. Me mjetën, kom fol shumë. Mjetën e përmendën njerë, dyar mjetën. Mjetën me Besin. Po me Besin, po. Besin, mjetën edhe me Vesën. Vesa Vlasaliu, ajo ka të dollë këtë gjamoti. O, i kemi pasë mësafer, edhe Besin edhe Vesën, po, të mirë keni qenë kretë, ko gjatë të mirë keni qenë, edhe dyshi ka qenë, ko gjatë ma e organizume dhe ma mirë e kanë bo. Do me thonë, do vene, kur ju këqërsha, lakë mu isha që sëmë që aty, sërëzisht e kam. Unë e ku mëndu që kime hi, se pa dojnë një lafë që kime hi edhe ti, pëse si e hi? Po, kanë dojnë... Të mërë të ashrunë një intervjistë këto! Unë, ku pa ta orë, të ashtë aty të kamë një të... Puna emisionit, kemi kontratë edhe kam punë kështë gjdo javë që dëna me bo, edhe udhëtoj shpesh... Ani dhe ishe i, kishe nëjt, ishe orë për emision, ishe i apet... A, me leon, ashtu me hi, me hi e me... Ko që akum lakmu me hi? Se di... Hajtë se vidit tjetër. Po, edhe unë e si azemi, se kum po që ka pos probleme dona me flajt që kërhot, edhe unë e... Kërhas këgja. O, nuk e di që shkish problem se qa që lëdhë shima të, sa që kur të bjanë nuk njën kur gjomu, se ja unë e këm problem me gjomja zdi kush, po kur të bjanë atë, qa që lëdhë është, dëmë thonë. Dëmë thonë, thon, adinë mësë me mujë dikush me flejtë shirë jenë, po s'ki qa bënë. Unë se një shakur. Ja, kur që ke për gjumin që shtunë, dëmë thonë, isha bënë nërvëz. Me më pri gjumin, isha bënë nërvëz. O, ke shika orë, pëllëa. A zemi u knaq? A të si e knaqa? Jo! Se që a ke fua zemi që e knaq, be? Jo, po kjo ma qëllu kënë, unë e jam pak ma ndryshe. Po t'je ke ma është të lojen ma... E Santjana, këtë pjesën e valzimit, talent, gjithmonë prej ku je kone vogël ka pëlqyja? Po, po edhe jem kone shkollë, valzimit, nja tri shkolla i ku ndru, edhe tash e kom pasion pëlqenë. Prej që e vogël valzoj, edhe s'moj, momentin që një muzike, në unë janë njësi me valzoj. Që e të thonë, bre? Nësja? Muzik? Që a të nësëm, së da se ndi? Ja, unë ka njerë jahu që ritmet, po, s'ko gojtë. Ajde, bro, një një kongë për Santjanën. Masë që është për Gjakovës, të krenat kongën, thretë për Zreni, ati për kitë palitë, di që po. Ajde, cëllë dhe që janë njësë, në në e që e në mikrofoni belot qëtë. E kujtëj me ma, djenje në agi, a do t'jen t'y vanë, lune për qafi. Si zanë manje, trupi si servi, syri zjarëke, buzën si qërshi. Hajmi dhe flako malitin, trëndatin e mëllune mes, në këta të pa akim, putje të dhe po e pes, treti fito që është piklin, e ja pes me malë gjit të jetoj sa jemi tri. O ja shë e kujtëj me malë djenje në agi, a do t'ket t'y van,
nuk e bën qafi. Si zanë manje, trupi si zeli, si nizja reke, buzën si qërgji. Fantazi ti dishe vjelinë, sa kjo vjelinë. Qere me se dikush... Ishtë mgoja. Oshtë pak edhe me t'leme. Po do që kanë kryqë se shkollat valzimit, për diqka... Pa e pos pak. Tishtë po dhe, po... Ja, edhe pijakollës, edhe trupin e mirë, edhe ritëm ki, ki vesh për mëzik, këtë ato kur buon bashkë, e në me punu më botek, nash! Dhe Azemi, së është që së podike? Po, Azemi e këmë po dhe aty, adhin... Bile, bile, vandomin që shemi të. Prima! Paske po, po? Paske po, jo jashtë jim konën e, atë këmë posë që aty. Po, vandomi patë poslu të sene, tuk syti shka i këgja ka... Po, mërë vandomin. Pëlqen e ka një farë stila. Shumë! Se është kështu... Edhe aj, karatist, adhin. Edhe i ka televizjet edhe ketë. O, katërëmë, Zhang, Klad, Vandama, dhe në ditë se këra bojë kushën nalë të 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 edhin, me rojtarë, diqka që u hypë dikush me vjedhë kështë, diqka e, kushën atë e nalë, a i Zhang, Klad, Vandama, të të katët përë, se pja që i pjithë në vëndë. Të të katët të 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 Sponzorave, a zemë dhëmë të ajkitë bomë? Po. Në Zvicër? Në Turki. Në Turki. Në Turki i bojnë mirë. Po, përveç Turkis, edhe këtu në Kosovë, këtë gjajën do, ja kanë morë dorën, edhe kamën. Shkër Albadenti, për shemë, është në rrugën B, më Seleni pa e vizitu, rruga B, non djathë, të doktor Blerimi, do me thonë, lemronin e numrin 044-274-289. Sidomos ju që jetoni në diaspor edhe në Zvicër, 120.000 franko është dhe që me bo terminin. 400.000 franko veç me ta livri dhomin, oj? E mani ti shko në Kosovë. Egrat. Egrat. 8 milion franko, o, dytë të partë mi bo. Si të si përrep. Jo, një me shmime është diferencë e madhe, po kvaliteti njëtë, dora e njëtë, doktor A, doktor K. Shami e dhona ti partë. Edhe, Solosi, falimderi që jemi neve, për këto mobilet edhe tavolinat e ullset e kretë që ka në bini gjdo sezon, në kilometrin e 4 të Prishtin, Ferizaj, Mësireni, pa e vizitu, Solosin. Falimderës që jeni mineve. E, për hepsin, e kemi një lojnë në mane, edhe folim për hepsin, kështu që edhe na i pytje aki për... O, se tash po më interesojnë planet, masi që keni dojnë, se besoj projekte për me bashkëpunu, keni pas oferta. Dhe vazhdo një të keni, a keni vendosë në ajsan, apo thjeshtë po do një edhe pak milion pezo që me pushu edhe pak. Santin këtë ras me pushu edhe pak, se Azemi ka dalë. Apo fulë Azem të, apo fulë, se du më tonë. Po e qëp janë isë jona. A dim qëti, thash Azemi, ti po do kë shumë ingurë, tha, ki për një me, thash po për një me, thash të shumë. Në këmë pushu bege, se kom qëf, kur të janë isë e dishka, që do të te me marë. Këm pas bashkëpunime, një 3-4, që këm zgjedh. Jom rrugës tashtë
me gjiru një serial, edhe në atë drejtim. Kosovë, serial? A ka me qenë si komedia, qëfar? Komedi. A po? Ani, super. Shkon fëtira, bëjtë. Gja pas ke me nejtë. Komedi me kesh. Po, dhe me je pozitiv, jenë edhe... Shpresaj. Që po të vëti? Vëq për komedi si e. Në këshyrë kesh një erë komedi. Po të thaj shtyrë, alë që së thaj. Jo, nga një akë me lujtë aty, po e një akë me lujtë. E një të vëq me lonë, në hishë më s'me folë. Pa folë e që. Po të janë do t'i pa që ashtë, edhe ve dati stupësa dhe ka që të do me thonë, hishë s'ka nevoj me folë, kesh njeri me ka. Po këshyrë më sabit nëse si djetë, në ashtë adhazemi e ka atë sensë në humorit, pa të s'ka dosht me lonë. Po konë bezë djali. Mire ki. A? Mire ki. Se si e hiti aty, do me dhonë mani u dosht me moj që ato... Së pa du me folë për atë. Alba, që ka emri në ajo qika. Mos. A? Mo, bre. Jo dhe, po ti kurtin aty, mu mjanis me bua i gare e hup. Ky ka këshyrë me... Me nëzonë, pa lidhe me thonë për një femën me nëzonë, po mu lidhe me to. Ti mani në smrush po aty edhe hajgare gji. Edhe pëse femënët e kanë qefë sensin e humorit. Femënët e dojnë sensin e humorit shumë. Unë e pa të në zonë femënët. You're naked. Unë e gjithë moni këmë zonë femënët, që tu ma shti dorën në gjepë, sa në ti një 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 gjyste. Ska për qefë e një. Edhe një unë e pa të në zonë në rëmë, rajke. Jo sensin e humorit shumë do me thonë të një moshkull, po edhe jo me të pru. E kjo mani si ka hi aty, 15 vetas, dhe do të me posë kujdes. Dhe të me mojtë një farë stovi aty. Normal. Sante, kate? Shtu që si dhjetë në komedi? Une, po, kom plana me i në moderim, po, s'ka kur gjuallo definitive, ta shojmë, me reklama, normal, gjithë qysh. Po, këto, gjithë qysh, po, normal. Qatë profesion e famë, dhe ta shojmë. Po, në televizor, po. Ty të shki shku një emision. Që farë emisioni? Ty të shki shku një emision, po, gjithë qysh me shti valzim aty, do me thonë. Si unë që, unë s'kisha pranu më orë, që tu mës t'i kisha ro pianës, të në mës t'kisha knu. Do me thonë, vitë si moderator, dhe që shumë ka orë, tasha dhe që tu më futa, adin, po kur tu e menu, kur ka pjesë që vinë kanë këtë orë të knojnë këtu, unë e i bi edhe pianës, edhe knoj, edhe moderaj, edhe sensin e humorit, kështu që në bo ketë bashkë. E ty t'kisha thonë që ashtu me posë një emision, me mësafir ka pak, edhe ma ne mi posë do pjesë të valzimit, po dhe mi shtjela ato me këtë sy. Po dhe, gjithë shysh valzimin të shmeshtiti aty. A pjanisi për gjerojmë që tash? Po. E, na e kemi edhe një loj me hepsin, do me thonë, edhe pse kemi ko edhe pak, këshim foli edhe pak vrejtë, qka për kini qivë, qka për kini qivë, qka me hungë. Santi, do me thonë, në Gjakovë, s'ko ke dole, halo? Jo, dole anë i nasë, që më kujtë po pak. A janë qështu, pëthu qështu të gjysh, asë stanë kërkush gjona i sena, a mira keqa? Jo, kërkush heqa. Bolë mirë. Po dhe po, mësme të bode? Heq, shko ba ulla, kërkush. Asë mirë, asë keqë? Jo, heq. Po bolë mirë, se su një shanë si kletë, më një shanë që shumë konë ma erët, që delë shanë dhe kërgjo kërkuj. Bash, e ty Azem? Atë ka thonë e shok, atë në më thonë, pëse bre gji, atë në... O, këmë posë shok maherët që më kanë thonë në pëse po henë. Për me hi po. Ata një kur dole, a thanë bravo. Pëse po delë të johë. Pëse po delë. Se dole. Se dole. Se dole. A zema jenë diku prej komenteve negative, se besoj që se cili keni posë komente negative. Se s'mujna krejt me na doshtë. Ju. Ku më ledzu, a më kesh ka kur i. Qare s'ki pa i ledzu, se dhe na kena komente, si për që të emision, si për qka do di shka gjithë, mund qare s'ki pa i ledzu, se është, është Instagram jo të vlo, pun e kem na. Del, bre, doshtë e pa doshtë, del. Qa di që s'folit, di shka, a mira kesh, di e që s'ki pun të mirë. Onë, s'po të njeko, kësha s'po mirët me ty. Po dyat janë mirë. Fatë këtësisht e na, jënë njës kogja pa pun, edhe shumica pitunu e ngra. Që s'kanë që me bo, dhe me thona e thët, sa t'i shka pëndaj më krytë. Kërishe, po, kërishe ato endë që kanë mlerë, se thëmija e kanë posë për sa fire e kome po t'i shka në këni. Dhe t'ja për i shiditën me dhe në dikujna. Kështë më nërë, se sot e ledzoha një koment. E postuva më romë një foto, këjtë be këndë mira, të dhëtë për qënë këtë mira, po. Njona, dhe do me thonë, ju me fake account, hëq, do me thonë,
direkt, kështu e shkruan, edhe mja këthy, a e një lodhë, a e një mirë, apo kini puna. Kështu që mësu prekni pi komentëve? Jo, mërë, në tash jë mësu. Qëfar komente ke? Po që si komentë? A, jam i qëfar e kja? A, të lëtë, me ja komentë, po dhe. Ja ka fshi, ja ka bu vlog. Zakonisht e lo, po dhe. A i fshi dha? Dhe që kjo që sërën kur single, e bëq bënd fëmijë e ndate. E unë foto ke kitë kontra diçka asë. Po dhe, edhe hi me këqyrë gru. Adhe me plët followers edhe adhe në skenaj fake account. Do shta me apohoj habibe, po pëse s'li këqyrë punë të tuja? Tuja për me në jamin. E nese. Margaret, vetëm e të tazemi se mu përmë vjenë kësë. Përre. Kështë atër vetëm a i sen kështu për. Anë janë i që e ljama mu azemin. Hajtë, jo normal që për të alohë t'ju azemin se me këtë një kjo. Arra, së po iqë, së po një. Mërë e qa puna i. Më pëlqej, më pëlqej këta mune. Që a kishe nejta, do me thonë, për menetin ka menit për në Kosovë. Jo, bre, po me po ata prejtë. Pa, lojnë e të shizdi më kërë. Apo me do që vjen mora, jo, mëre, po thjeshtë e po ata që... I qka, së të përqena? O, zotë, që të përqena. Thjeshtë e po ata që njështë po shkoj njështë. Edhe kjo është tu këthy, kjo ke qëllime. Në bu lidhë ma zemi në ty të vjen me shku, e mu këthy e me nek. Në shtasë duhe me shku, asë mu këthy asë. Më duhe shku. Dhe mërë mu rahat që ku i kim sa fërt, ku këna. Zavra, kur se këmë guzdej të ashtë, po të gjysh. Po, dhe gjithë, dhe mërë më kanë guzë, që mu te i këtë ma po lesbike, asë që më thajshë. A, po, po, dhe në dishka. A, zëtë, mësë mjë pështë shumë të bilet e shto që janë. Ku Margaret, sumet njëra s'me bo mirë. Se i nati të robin. Sumet njëra s'me lidhë dhe kërë, unë e kam qëmë me bo shumë mirë, në son shokë një ku martu. Ose motrat e të në, ose kështë. Po ishëm si ti mirë, ishëm si të një. Ndëse, neve na bjenë motu që shtu ne për koncertën e për sërën, ne mirë me mirë, kjo edhe ka kry shkollë, dhe kepa që i boni një stena vjeta me kërkën, me këtës po ka me kërë më lidhë. A dhe në kështu e mu mbinë mjerë në të shokë, valojme që aje është në lëndër, a ju prish punë, a ju sënë, jo mërë, sot trafni i kanë. Ku ka të bëmi? Kërgjasi patën blejas, kështu në e sënë e fërdoronë. Po, në thash, pishko i kemë si të nija, e që në halozi kom bu një stenonë, kështu që kom kohë. Kjeri, e sojdi kja zemë? Në stëtet. Në stëtet? Shka zotin të thiri Fadilin, ga gjithë. Qëtë në pëta martë. A që tjo kam jera, më falë, se gjithë më po këshyri gjatë e vetën e këshyra në ditë në emision kësit kështë. Po ku mos me dojnë si... Brejti shka bëjnë. Qa karë kur të pëmindre një kam jera. Loja Hepsit, do me thonë rubrika Pullat e Robertit. A di nejën, abetorën e morë me më që në konë me për Pullat e Petritit. Po, më mërqyrë se mojnë ma. E, po. Ta shën të Robertit në abetorën e ne. Mu më gëtë shën kur patë morë të tëja, se baba të morë nona të uta. E të mori të uta në tren. A tha kitë klasës, a bo, ma e të nëmë tonë në tren, kështu. Ma në i pa të avronjë në të tre vitë. Kështu që boni goti për rubriken Pullat e Robertit nga Hepsi, se kena mu knosh, kena me bun një aktrim të këshyrim qka nga ka qëllu. Këthemi pas pak. Pra, kjo është rubrika Pullat e Robertit nga Hepsi. A keni qenë ma frikë në Hepsi, a të keni hangër në Hepsi në Big Brother, sa do keni hangër, dhe qëta shë ka një farë oferte e këshin kallë lojen. Do me thonë, 2 chicken burgers, 2 pomfrita, 2 pije, 2 spicy cheese nuggets, edhe 2 mozzarella sticks, vetëm për 7.99. Që do me thonë? Gjithë shka. E përshëndesim Blerën edhe Hepsin pro, e na vazhdojmë me loja me telefon pro, aktrim. Femra fëmë përparësi, përshkojna me Santin. Santin për të bëhet një ofertë me kom pjesë një reklamës për fustona të martesës. Rolët, do më thonë, është nusja në altar. Bashk me burin. Dhe me thoni, ki 3 zgjidhje për aktorin të cilin duhet të luash në rolin e burit në reklam. Me lujtë rolin e burit, 3 zgjidhje. Ata janë Bledi, Alaudini, ose Buci. Kone kështë zgjelti? Qëtash që e janisi me rolë? Zilja. Jo Zilja e shkollu të zemë, për kjo e telefon. Hajde, Santi. Falë. Kone kështë zgjedha?
Kude? Këqëra, bledi është shumë i gatë. Alaudini me bucën një të martun, kështë që e pimar frajerin tam, se tash e mas, vish me frajerin tam, ku me shku në për reklama. Gjdo ofertë që më botë. Gjdo ofertë që më botë. Po, hajt, hajt, Robert, e aty të këtë. Hajt, hajt, e? Mo, aty reklamës. Shë është pja nëllit. Po, ja nëllja, edhe... Asë e pyte për shpima së këgjë, po s'ka lidhje, kryesore e bune, pa jatë, po. Hajt e shkojna me... Që se më dhe ki teki për Azemin, a? Po, lezaj Azemin, që të kush ko me thirë Azemin? Sante e pyta Azemin. Azem, të thret në telefon Alba dhe të thot për hatër të famës, hajde po i thujnë publiku të kishe jemi qeft. Qka do i thua shte? A u shkun ka noda e ose, alo së përbën zilja, a, po që? Po në Azem? Se nuk e një mirë se lidhja pja tjej të vanën pak. Alo? Alo? Po? Po na, kur kem mrena, me të më shok. Dullum jashtë, shok. Pas të unë vazhdova të emen. Për momentin, kom shumë ofjerta edhe smuj. Që shonë atje, a? Unë dërprem, doke. Ta sili zero. Sponë? Alo? Ja, pika në odo, s'ku me di dhe këta thiri me do calling cards, po ma të njëra po... Ka dalë në post. Shaj. Ani, që ata për hatët foncave, a? Me më bëkë shepo lidhëm. Po, kam pas shef foncat me në po lidhja. Po, është e vërtet. Po, na kina foli, kina bisedu. I kini kry ato sene, po. Qështë për hatët foncave, më janis me këqyrë që kanë qef ata. Ja, po, u, ku shkon? Qka komë në Azem që atëve, ku shkone më thirë mu? Që, sa dhe që kjo ku ka lidhja ljarë i dikon. Dhe që kjo, a? Po, Po thret një numër i pa një orë, po paracitet një djallë. Okej. Nëse është vlojit. Aj po thot që jeton në Amerikë. Edhe po thot që është vlojit për një nonës tjetër. A du më thonë baba eme, po, po, po. Qka, qka, adin, që shi përgjishës? Qa kom i thonë, qa kom i folë me të. Alo. Po vetë Roberti. Qysh, ti e vloj jem, unë i kom një di vlozën qëtu që bile në mision qëtu i kom se e më nëgjiri me robi plakët ku dërnë vetë. Në Amerikë shonë sa s'ko. Ati pëse se boba jem su konkur në Amerikë, ti mëse ke përziz e më nëjmë se ju se dhe se dini Shqipën mirë, mëse je djoll jem, se unë e 99 në Amerikë e mordë, kom në shtetësi Amerikone, ti më në shmekon vishë djoll jem. E po, folë me të shpisë. Ata që t'kan adaptu. Jo, jo zemre eme. Ja, boba eme kur su shku në Amerikë, nese vishë nështë ta ka mujtë me t'bo këtu, e ma një ti ke shku në Amerikë. A jo i lindë një në Amerikë. Jo zemre eme. Ti ko ke djoli eme, që ta shemë në gjirime, lemroho, mas gjirimeve zemre, që ka mujna me bo, ta di shi i kje dhe dy motra, se motra t'bojnë gjithë shka për vlo. Ajt zemre eme, që ke thirë me bo ajgore, e ke thirë numërin e gabushëm se unë e zakonisht bëj ajgore me tjerë, po qije, djoli em, unë e tri mas. Hajt djoli bobës, hajt të. Tyri farë telefonota, a zemë, kur si djemë, po duhet me konë njeri gjenëshëm edhe mi thonë tap tap, që është opuna. Falim njerës, e qëtash mujna me hongër, mujnë, a kemi përshëndet ikon? Santi? Ku me përshëndet shumë, po... Me po mi i. Këtë qakume. Halën, e adhë këtë e njëzën të gjithë. Ani, falim diri që keni pranu me orë dhe njerë, edhe shkëse që keni kalu mirë. Shumë, përftesa. Edhe suksese të ardhëmën, tash jeni fut, i këni fut të saj pune, keni më knosh. Në vetë këna do ashtë. Po dhe, ma mirë, ma mirë. Qishë të e? Knosh, knosh, se vetë këtë ashtë. Ma mirë, një se pesa gjashtë. Diasporën, na gjithmonë e përshëndesin diasporën, a zemë se neve na këqyrë diaspora shumë edhe mësë në lorë zoti pa ta, se dhe me thonë, të knashim e të qyshë, të në të pare i lojnë këtu, edhe të shkojmë na të knashim e ta, që e vërtet. Qëtë që notën e mirë diasporë, Kosovë, Shqipni, ka do që jeni, Margaret, pa javish pak qëtë që. Dilën që njëra, mësë më dilë kasantë, se pa shansë, se më dilë. Po, me një numërë telefonit, djonit.
Çere, çu më dashur sot. Prece të ma tregoj. Katër, katër, ue. Jo ka nishë të si më stafë. Po se katër një e ka imi në zizra. Se po të vërë të baj. Hade, kryete. Okej, falem derit shumë, krejve që na keni shiku, natën e mirë, e takomi për sëri të djelën tjetër. Që sa mirë me, se të me pakonë në ne, që shkëra thonë natën e mirë, ju hifë në birë. E zbën ashtë të natën, ja, qifë. Natën e mirë, shifëmi, javën tjetër.